përshëndesim shumë, faleminderit që je bashkë me Orën 7. Faleminderit, përshëndetje ju edhe gjithë shikuesve të televizionit tuaj. Shumë faleminderit. Nesër është dita ndërkombëtare, 10 dhjetori, dita ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, edhe sigurisht që lidhet shumë me zyrën e ju, lidhet shumë jo, po 100% lidhet aty. Si po festohet këtë vit nëse mund ta quaj kështu? Po e vërtet që nesër është 10 dhjetori, dita ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, si rezultat i miratimit të deklaratës së parë për të drejtat e njerëzit, e cili është miratuar në Paris, dhe që përmban disa nene që i përkasin të drejtave të njerëzit. Miratimi i kësaj deklarate ka qenë si rezultat i luftës dytë botënore, ku të drejtat e njerëzit janë shkelur mjaft dhe me viktima të shumta. Andaj edhe ky dokument ka qenë dokument i parë universal i miratuar nga Kombet e Bashkuara, e që si dokument, domethënësisht dokument që është nxjerrë nga Kombet e Bashkuara, ka shërbyer si bazë për nxjerrjen e shumë konventave europiane, regjionale, po edhe në shumë kushtetuta, si në kushtetutën tonë ligje, janë të inkorporuara këto të drejta. Unë shpresoj që vitin dashëm kur ta festojmë këtë ditë ndërkombëtare, qytetarët tanë të jenë më të avancuar sa përket të drejtave të tyre të gëzuara në vendin tonë. Sa kanë të drejta qytetarët në vendin tonë, profesor? Kanë të drejta mjaftueshëm? Po, shiqoni, në aspektin legislativ, thash duke u nisë prej dokumentit kryesor bazik që e kena kushtetut në Republikës Kosovës, ne në nisë të dëjon të përsaktuara të drejtat e lirit e njëtë të qytetarit. Jonë afërsisht 32-33 drejta, dhe këto të drejta janë të inkorporuara pashtu edhe në shumë ligje bazike, po, është nga njëni 22. Dhe më thonë, në aspektin e ligjor, legislativ, kemi mjaft të drejta. Dhe më thonë, mirë po që zbatimi tyre në praktik në ngeca, po që alion për shkaqe të dhe arsye të ndryshme. Nga mos respektimi vetë zyrtarve qeveritarë që punojnë, neglizhenca në tyre, në punë e tyre, pasaj nga njerë dhe drejtat e njerëzit janë edhe çështje financiare. Mungesa e mjeteve financiare bën që disa të drejtat të cënohen apo të mos realizohen ashtu siç e parashë ligji. Të kuptoj plotësisht. Cilat janë ankesat e qytetarëve të Kosovës që paraqiten direkt në zyrën tuaj, sepse zyra e juaj është një nga, mund të them, institucionet më të rëndësishme në Kosovë. Cilat janë ato ankesa që pranoni nga qytetarët tonë? Po, institucioni i avokatit publik është institucion kushtetues me mandat për mbrojtjen dhe promovimin e drejtave dhe lirive të njerëzit. Në këtë kontekst, avokati pranon një numër të konsiderueshëm të ankesave çdo vit, që afërsisht këtë vit i kemi mbi 1500 ankesa. Dhe nga këto ankesa vërehet se qytetarët më shumë ankojnë ndaj gjyqësorit, punës gjyqësorit afër 35%, pastaj me 30% ndaj qeverisë dhe agjencioneve të saja. Pas e një pjesë ankesat të qytetarë i përkasin edhe policisë, AKM-së e institucionave tjera. Dhe më thonë, kjo është ai fokusi ndaj autoriteteve që, më i madhë ndaj autoriteteve që kemi ankesa. Mirë po nëse i shiqojmi natyrën ankesave që ju ndrejtu të institucioni avokatit publik, vrejmë që ato ma shumë kanë të bëjnë me nenin 39 nëse ke kushtutën e drejta për mjetë juridike që është e garantume me kushtutët. Do thotë, çdo qytetar që mendojnë që ka një të drejt e paraqet një kërkes të në institucion. Dhe në këto raste, jonë ato institucionet që nuk ju këthejnë qytetarve në afate kohore përgjigje, dhe më thonë, nuk ju këthejnë dështë adhe disa adhe heq, një muj, 2-3, dhe kjo bje diri ta jo që kemi një cenim të drejtës për mjetë juridike. Po ashtë si numëri i dytë, apo më i madhi ankesave që vinë, janë edhe me mbrojtjen gjyqësore të drejtave. Ju e dini që qytetarët për shumë konteste të natyrat të ndryshme ju drejtojnë gjykatave, dhe aty kur shkojnë gjykatë, fillon kjo farcenimi drejtës për mbrojtje gjyqësore. Lëndë në gjykata zvariten me vitet të tëra, dhe më thonë, na një hulumtim që këni bu para disa viteve, ka rezultu se një lëndë para 8 viteve nuk përfundon. Nuk përfundon. Unë në këtë rast kisha me shëzu vetëm një rast, mëse jemi në vigjilje të ditës ndërkombëtare, mëse i po flasë për gjyqësorin, unë e pardjemura një ankes nga një qytetare që le ishte dëvërsuar me burin e vetë, para 10 vite, logaret në vitin 2013 e kështë të bë padin për besim fëmive dhe alimentacion, dhe
tash në vitin 2022 pas 9 viteve e kanë nxjerr akt gjykimin e parë gjykata themelore në Prishtinë. Dhe para mendojeni ju çfarë pozite e vështirë materiale dhe çfarë synimi drejtave të njëjtë ka pësuar ai nën, ka pësuar ai fëmijë, baba nuk i interesu për shkak të neglizhencës së shtetit që nuk e kanë nxjerr një akt gjykimi voçë që më obligu prindin me pagu alimentacionin për fëmijën. Domethënë ankesa të zvaritjeve ka të shumta nga ana e gjyqësorit. Nu kemi noi përmësim që kishme me thonë që po levizin gjirot të para, pa vashësisht shumë investimeve që ju mbo kove të fundit në sistemin gjyqësor të Kosovës. Si zyrë që funksiononi, që pranoni dhe jetoni ankesat të ndryshme, se sigurisht e në zyra për pranime dhe për jetimin e ankesave, në kuadër të zyrës avokatit të popullet, për sëritën rastet të tila shpesh, me qenëse e përmende këtë fundit që ta pas 8 viteve është ka doa një akt gjykim? Po, ndodhë, në këto jenë dhe më thonë... Qëfar ndërmerni si zyrë indiruar? Po, shiqoni na kur e hap e pranojmë një ankesë që e kena një formular, dhe më thonë që e mu çdo qytetar kur vjen zyrët tona, dhe paraqet dhe më thonë ndaj kujt ankohet për cila drejt me ndonë supozon që ju ka shkel. Na pasi ta marrëm atë ankesë e trajtojmë dhe më thonë në atë aspekt na i përmbush kushtet formale për hetim, dhe nëse tojmë e kem fjallën të qërtja mbrojtja gjyqësore drejtave të njërët si rasti para prak që përmenda, në këto rasti nëse vremi që ka zvaritje të shumë të nga sistemi gjyqësor e pa arsyeshme, atë ne i drejtojmë fillimisht me një letër komunikojmë me institucionin, dhe më thonë, përkas me gjykatën. Dhe në një pjesë të konsiderueshme të rasteve këto arrim edhe ta zgjidhim atë zvaritje, na, domethënë kërkojmë që të shqyrtohet se është rast që duhet të trajtuar nga gjykata me prioritet dhe arrit që të zgjidhet kjo çështje. Mirë, po në rastet kur nuk kena mirëkuptim, avokati si mjet të fundit që nxjerr juridik është rekomandimet. I nxjerr një rekomandim për shkelje të drejtave të njerëzit dhe i kërkon autoritetit që ta eliminojnë atë shkeljeve që e ka konstatuar avokati. Mirë, po mund të themi që gjendja e institucioneve tona në zbatimin e rekomandimeve të avokatit publik nuk është e kënaqshme. Këtë të them nga nuk është e kënaqshme. Nga 107 rekomandime që i kemi bërë këtë vit, shkalla e implementimit apo zbatimit nga autoriteteve që ju ka drejtuar është afër 20%. Gjë që lën më shumë për të dëshiruar se sa që kemi një zbatim efektiv të rekomandimeve të avokatit. Mirë, po kjo nuk diskutohet në shtetet evropiane. Atje rekomandime zbatohen, mos më thon 100%. 100%, po. Sa është e lehtë çësia deri te kjo, zotri Hasani? Po, na jemi mundu, me si jemi ai institucioni ku qytetarët shpeshherë na thonë, jo jeni dera fundit për ankesën e juaj që e kena, na në çdo vit bëjmë promovimin e institucionit të avokatit publik, ndër të tjera edhe për më disë si më qasë qytetarët në tek avokati publik. Ne kena zyren qendrore në Prishtinë, edhe i kena të zyre regionale në nivel të vendit, ku mund kem bërë përpjekje që qytetarët të din këto zyre ku i kemi. Pastaj mundësia e praqitjes së ankesës është përmes postës Kosovës, me zarf me plikon na vin ankesat. Pastaj e kemi edhe një email adres ninfo, ku qytetarët përmes kjo e ka bo mëj me theksu që gjatë kohës pandemisi kena ka shku një numër enorm i rritjes së ankesave përmes email adresës për shkak të konfizimeve që në kohën e pandemisë mbyllës institucioneve, po e kanë mundësi edhe në veçfaqen tonë kanë edhe një aplikacion për paraqitjen e ankesës tuaj. Domethënë mundësitë janë të shumta, mirë po në këtë drejtim ndoshta duhet në vazhdimësi të kemi promovim dhe t'i njoftojmë qytetarët për mundësitë se si me paraqitjen e ankesave tyre, mirë po aktualisht janë këto format e paraqitjes së tyre. Cilat janë të drejtat që zakonisht u shkelen qytetarëve të Kosovës? Tash, se cili ka ankesat e ti, sigurisht? Janë shumë individuale në këtë rast? Dhe që ka ndërmerë në këtë rast? Si zgjidh zyra e avokatet? Po, ankesat më të shumë ta që paraqitjen janë një numër shumë i madhe ankesave nga çështja e punësimit. Dhe më thonë, punësimi në vendin tonë është një qështje, dhe më thonë, problematike. Problematike, ka shumë kërkesa dhe natërështë ka shumë kërkesa dhe mundësit pakta për punësim qofë në sektorin publik apo privat, edhe kemi një numër i konsiderueshëm të ankesave që i përkasin të sektori publik procedurave, dhe më thonë, pranimit, në kjo të kënaqen për vlerësimin e tyre.
Ndërsa sa i përket sektorit privat, gjendja është shumë rënda, aty ka ankesat natyrës tjetër, mos respektimi ligjit punës, mos respektimi kontratës, mos respektimi orarit, punat e zgjatër, mos pagesa e punës gjatë festave, me një fëllën mënyrë të punësorë në sektorin privat janë mjaft të diskriminuar, dhe gjendja e të drejta tyre nuk është e mirë fare. Pastaj kemi një numër i madh të ankesave që i kanë përbëjnë me pensionat, me mbrojtjen shëndetësore dhe sociale, ku një numër i madh i familjeve tona nuk kanë burime të ekzistencës dhe ju drejtojnë qendra për punë sociale për me realizuat pensionin, sa është 123 euro, dhe aty ndodhë raste që i refuzon, apo ju ndërprejet dhe kemi një numër të ankesave. Vritje tona të qendrat e për punë sociale dhe përkasisht ish Ministria Punës me qendrat sociale janë se vendimit të tyre për ndërprerje nuk janë të arsituar sa duhet. Shkojmë me disa vendime si formale, nuk e plesën me ketë nën, po nuk e ditë qytetarit thjesht pse ju kanë ndërprerje. Pasta një numër i madhi të drejtave ankesat të cilat paraqiten janë edhe në çështjet penale, apo në burgje. Zakonisht në burgje kemi ku qytetarit rall ka raste kur trajt ankon për dërim dhunës nga personeli burgjeve. Mirë po një pjesë me madhe konstruishme ankesave i përkasin ku mbrojtjes shëndetësore. Thotë që nuk më kanë qute mjeku, kam bo kërkes, nuk mi kanë dhënë banat me ko. Pastaj çështjen e vizitave familjare, kërkojnë ndrim për një qendën e tjetë të bugët, dhe më thonë këto janë ato ankesat se i përket... Kryesisht këto janë ankesat që i pranoni në baza ditore se ku paskohet. E vërtet, ashtu i marmi në baza ditore, qofë për mes telefonit, apo qofë për mes kutijave që i kjenë atë vendosër në përbugjë që në të ndalimit. Si, në këtë ras, si, qëfar bën avokati popullit që të mbrojt të drejtat e qytetarve të sajtë, Kosovës? Si zgjidh gjitha këto? Ka zgjidhja, apo është një lloj zinxhiri që ato kalojnë pastaj e tregove dhe ti pak a shumë disa institucione tjera që lidhen direkt me zyren? Po, janë dy çështje, janë ato të përgjithshme që kërkojnë ndryshim sistematik dhe janë individuale për të cilat folëm. Të çështjet sistematike kërkojnë ndryshim të legjislacionit. Dhe avokati popullit në këto raste kena kërku dhe kena ndërhyj mu plusu legjislacionin, posaçërisht e pensionat kontributdhënëse që u kona i kofiri 15 vjeqarë, kena kërku që ta i teket, apo të kategorizohet. Dhe më thonë, kjo është procedur që kërkom ndryshim të legislacionit dhe naturisht edhe sigurinë e mjetëve financiare. Pasaj kena kërku pashtu në zerin e një ligji që të gjithë qytetarëve që shteti ja shkel drejtë atyre të kompenzohet me një ligjë. Dhe më thonë, këto janë çështje që ende janë procedura, mirë po ende nuk janë finalizu, mirë po që kërkom ko. Ndërsa të çështjet individuale, të shkelje të drejtët e njërit, po sa të marrë me ankesën, na i kontaktojmë autoritetet dhe kërkojmë eliminimin e tyre. Në të gjitha këto ankesa që i pranojmë drejta që i kena në bini 1500, në këtë vijën e komunikimit... Bini 1500 janë ankesa rishtazi që ka ndodha, po? Këtë vetë. A, këtë vetë? Këtë vetë. Dhe më thonë, në komunikim autoritetet ofër 45% arrim që të eliminojmë ato shkelje të drejta të njërit. Të 10% shkojna me rekomandime. Se, dhe më thonë, nuk e në arritë në komunikim me zgjidh, i bojmë me rekomandim me eliminuat shkelje dhe të një pjesët tjetër të ankesa afa 30% vret që nuk ka pas shkelje të drejta dhe lirive të njëtë, mirë po qytetare me gjithat ka supozu që ju kanë shkelje drejta të njëtë. Dhe më thonë, këto jënë format e zgjidhjes së ankesa të qytetare. Ne me rastin e mbyllis rastit e informojnë qytetare ne me një vendim, njështë që me pas që rastit i është mbyllur. Qysh me raportu? Qytetarët? Qytetarët, gjdo qytetarë që i përmenda të format e raportimit, dhe më thonë, e kanë mundësin marë në zyret tona, gjdo ditë zyret tona janë të apëna që nga orat 9-8 e mëngjesit dhe në 16, pasaj për email adresës e kemi telefonin pa pages, ku e kemi këtu të shënum, dhe më thonë, gjdo qytetarë mundet me telefon pa pages, janë zyrtarët që e marin ankesën, që e pranojnë. Për ankesa kontaktoni në këtë numër, është numëri faljas nëse nuk e ka bëj, 0800 155 55. Pra pa pagese keni numërin, nëse keni një ankes, atër drejtoni në këtë adres shikues të dashur. Është institucioni avokatit të popullit dhe zyra qëndrore që pranon
ankesat e juaja edhe sigurisht që pastaj ndërmirën hapat tutje duke u adresuar në institucione tjera për me bëni zgjidhje dhe me eliminu të gjitha problemet dhe me mbrojtë të drejtat e njerëzit në këtë rast. Puna dhe rezultatet e juaja, mandati avokatit, mandej... Po, në puna jonë, dhe më thonë që e bëjmë një vjeqara si institucion që jemi, dhe më thonë, institucion nacional në fushën e drejtave të njeriut, na bëjna një raport vjetor, unë kam marrë një raport vitit 2021, e këtë vit do të kena fillu vish pregaditjet për hartimin raportit për vitin 2022, është një raport vjetor, mjaft voluminos që i ka afër 220 faqe, ku paraqitet gjendja të drejtave të njeriut në Kosovë. Dhe më thonë, është raport për mbledhës, si pas të zisha fushave. Në bas të ligjit në këtë raport e publikojmë njëtët e informit publike dhe juve medjave, dhe po ashtu ja dërgojmë, jem të obligum ligjisht një apërsjel kuvendit të Republike së Kosovës. Dhe këto raporte jem publike në vefaqen tonë, dhe mund të shijet, dhe më thonë, puna avokatit dhe gjendja e të drejtave të njeriut si është në vendin tonë. Po, të kuptoj. Pra edhe njerë, misioni i institucionit të avokatit të popullit është mekanizmi ligjor, është mbrojtja, mbikëqyrja dhe promovimi të drejtave dhe lirive themelore të personave juridik, fizik dhe juridik nga veprimet ose mosveprimet e paligjshme dhe të parregullta të autoriteteve publike, pra institucioneve dhe personave apo autoriteteve të tjera të cilat ushtrojnë autorizime publike në Republikën e Kosovës nëpërmjet pranimit dhe hetimit të ankesave për shkeljet e pohuara të drejtave të njerit. Së është një brëshurë e cila mirë informon të gjithë qytetarët e Kosovës se si mund të ankuheni për çdo gjë sigurisht që lidhet me zyren e avokatit të popullit. Edhe njerë, po e them që kjo është numri kontaktues për ankesa. Raporti për vitin 2022 e tregoj edhe zotëria Suani që është në proces edhe pa ko do tjeti gatë shumë u adresohet institucioneve qëndrore, pasaj edhe qytetarëve të Kosovës është i hapër pra për të gjithë. Kjo është numri ankesave edhe njerë të tregoj. Në brapa janë zyret regionale. Po, po. Janë zyret regionale në gjitha qytetet e Kosovës, në Gjilan, Mitrovic, pasaj në Pej, në Graçanic, në Gjakov, në Ferizaj edhe gjithësëse në Prishtin. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi e madhe që këtë bisedë me ndoa me kritikuesit tonë, sepse jemi pikërisht një ditë para ditës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, po sigurisht që ne duhet jemi ata që raportojmë, ndërsa ju jeni ata që i mbroni të drejtat e gjithë qytetarëve të Kosovës, jo vetëm në një ditë, po e di sigurt në gjithë vitin. Po, faleminderit shumë, unë po shpresoj që vitin e ardhshëm kur ta vje kjo ditë të drejta të njëtë, qëtëtarët tonë të Republikës të Kosovës të gjenë në një pozitë shumë të mirë sa i bërket realizimit të drejta vë të tyra. Shumë falim derit, kënaci shumë e madhe, zotëria Soni, mirë në bëtsh. Falim derit shumë.